Super fun, duke. Unë për që apërë? Unë vaksinu një. Si ke qenë? Si ke shpje mirë? Mirë. Zohëm shumë. Mirë se ke arë. Të lutëm. Si e, si ke qenë? Si për shkojnë punë? Ade e ashtë të shetë. Më vjen shumë mirë. Të lutëm. Ka dash zotë mirë? Shumë veta nuk e din, po unë kam kalu një pjesë të rinis time, se tani nuk jam aq i ri akoma. Në Kosovë edhe në Gjakovë kam fillu, para se të shkoja në Prishtinë. Edhe kujtova me mikun tim, me vllajin tim, Ardian Gjinin, që është sot kryetar i komunës Gjakovës, ato vite, me sa duket, vitet e formimit tonë lënë gjurmë të rjetën. Dashuria për Gjakovën, do më shoqëroj të rjetën nga ato ditë vështira, fillë mbas lufte, një vend i bombarduar, ku njerëzit i kishin dëshirë për jetë, dëshirë për gëzim, dëshirë për familje, dëshirë për të avancuar, dëshirë për zhvillim dhe për progres. Dhe jam sot shumë i lumtur që e shoh këtë dëshirë tek Ardiane, dhe një nga qytetet që është më pranë zemrës time, ka avancuar kaq shumë, ka lulëzuar kaq shumë, dhe mezi presë të kthehem. Dhe dua që në emër qytetarëve të Tiranës të duroj këtë kullë sahatit, si një shenjë kohës që ikën, po dhe kohës që duhet më shfrytëzuar, e kohës që duhet më përdorë për të bërë punë të mirë. Është një kënaqësi shumë e madhe, Ardian, që të kam Tiranë, edhe të kam njohur më përpara kur edhe ti dhe unë kemi qenë qeveri qendrore. Është një punë shumë e bukur qeveria, po besoj je dakord me qeverisë qytetin, është puna më e bukur në botë. Ku ti e merr një vendim gjesë edhe shikon dukun që ka i vendim ndar. Ku ti shikon çka kontributi i japin njerëzit, ku ti shikon se si një intervenim, një lëvizje mund ta bëj qytetin pak më të mirë. Kështu që të falenderoj që ma ke bërë Gjakovën më të mirë. Edhe uroj shumë që mbas kësaj fushate të rikthehemi kësaj dashurie, kësaj sevdaje të madhe mes Tiranës edhe Gjakovës. Të uroj shumë sukses. Jam shumë krenar për punën tënde, jam frymëzuar me gjithë ato ndryshime që kanë ndodhur në qytet. Më vjen mirë që zbuluam miqt përbashkët, edhe fakti që të gjithë po thonë që Gjakova çdo ditë po bëhet më e bukur, më e lulëzuar, më e mirë, më e hapur, me më shumë turist, më gëzon zemrën. Edhe me zi presë që të kthehem, edhe të uroj një fushat të shkëlqyer, edhe shumë shpejt do planifikoj, ndoshta para fundit vitit, një vizit në Gjakovë për të pa gjithë të punë të bukura që janë bërë. Të uroj shumë sukses. Shumë faleminderit kryetar, Erion. Në vërtet është fantastike. Më thonë, du të me punu edhe na pak, me i regullu suvenirët që i javim. Si do qoftë, me vërtet është knaci, Tirana është kryeqytet jo vetëm i Shqipërisë, është kryeqytet i gjithë shqiptarëve, edhe nuk është vetëm në aspektin e biznesit, komercial, kulturor, por është edhe shpirtëror. Do ne dojmë gjithë. Edhe ne në Kosovë e shohim që Tirana po bëhet për çdo ditë më e bukur, edhe na po ndihem mirë. Edhe unë sinqerisht ndihem jashtëzakonisht mirë kur shoh çado qoftë që ndodh në Tiranë, që është e mirë dhe që na bën gjithë shqiptarëve me undin që edhe ne kemi diçka. Që nuk jemi një vend mrapa shpinës Zotit, po jemi një vend që me të vërtet kemë që hami të regund i buj, edhe jashtë zakonisht jam i lumtur që ndodhë kështu, edhe mundëm me thonë që une e shoh edhe pasionin e njerëzve që u dhe heqin, se vetë jam politikë, si që thë edhe ti, edhe e sheh kur ndodhë diqka me pasion, edhe kur ndodhë diqka që vetëm dikush po menagjon me ato që ka për rreth, e të uroj për pasionin që e kipo asë më dhe heqin me Tiranën, edhe ne kemi diçka të vogël për ju. Është një fotografi e re e Gjakovës, ne kemi shku me... Jo, ajo që maj menu, kjo që kanë ndryshu. Jo, kjo është diçka tjetër. Super. Super. Nështë ta kime gjithë një vanë që e kishe një kolash jash zakonisht muraleve. Po, e kemë jash, po, super, super. Po, është një fotografi e Gjakovës. Falenderoj shumë. Me zipërës këthejmë. Në në gjithë prejtësit me orë. Edhe është diçka shumë interesant që është po thuj si njëta pamje, është disku i ansamblit tonë simfonik, që ndo një ditë duhet në ardhë me performuar dhe në Tiranë, që në Kosovë ka zgjuar gjelozi. Vitin tjetër ne kemi kur qytetin Europian të rinisë, që do ishte ideale që ansambli i Gjakovës tjetë prezent. Edhe dua Ardian vërtet, në basin bërën këto zjedhe dhe fushata, edhe qëtëson këto talazet politike me i afru të rinë bashkë. Ajo që shohë është që ndoj njerë, edhe për i gabimeve të politikës, po i helimojmë të rinët me një rivalitet që se egziston. Mund të këtë rivalitet vlaj me vlaj, Ardiani me Erionin s'kanë rivalitet. Ne jemi një, ne duham që të shkëqej Gjakova, të shkëqej Tiranë, gjithë vise tona.
Nëse dhe të të rinë të fusim këtë frymë, që ne jemi një, suksesi se cilit për nesh është suksesi familjës tonë. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Të bëjmë foto. Pa tjetër. Thank you.